kështu me lule apo janë të ngushta gjitha small i ke? I kam small edhe person janë small edhe duan shumë. Po. Një person. E sa të rrit, si që të ndodhi me Blerinën. Po. Domatet, ku t'i lë, o mor? Le njëherë aty se ja gjej venin Sara. Me ato punë merret. Okej. Se nga vjen një i ftoft, ndoshta nga dera? Po, unë e mbylla, ngela duke mbylla. Jo, është kjo këtu. A, jo. Wow, erë! Aha. Do thotë që është e ora 8. Po pas kemi pas hongër darkën ne tashti. Ua, pec, moj mami. Pec, e, po, e pe? Që i ka gungës. Po. Për zotin është në gungës. Jam unë këtu në mes është Jo, mos është tavolina. Jo, nuk është tavolina me bark. Është i çik me formë, është i druri. Shife, shife. Unë sa e pashë, e ndjeva që është gungës, po s'ka gjë. Do bëjmë byrek. Me gunga, po. Në fakt më mirë që del peta e trashë në mes dhe... Edhe e holla anash. Po aty ndoshta hollojmë. Nuk ishe bërë nga tresën Indri. Ua, sa i mirë kjo qumështi me gjembaç, u knaqe. O Soni, ta të ndihmoj. Se janë të dyta të domate ku mi çu. Puna është mos na prishën domatet. Këtu ka kaq shumë qumësh, kam qejf një ditë lahem si Kleopatra me qumësh. T'i vëmë kështu të, i mbani të hapura, apo i fusim frigorifer? Si i mbani? A t'i lëm aty? E, me një kosh, kemi një kosh. Jo, s'kemi. A t'i lëm aty për momentin? Aty i zhduken në jo ngrëmë mrena ditës, po. Aty ke ai dollapi poshtë. Këtu. Edhe te ai. Kleopatra u la me qumësh? Po. Shiko, domatja mbahet frigorifer e freskët, po hajt më. Si mos? Frigorifer mbahet e freskët, po Frigorifer s'ka vend, më duket. Këto po i vendos këtu, a? Po. Këto pastaj do i vëmë frigorifer. Pas kanë sjellë mente. Po kush mori mente? Zhaku. Nenexhik mori. Vjozën. Nenexhik ka marrë. Bizele pas kemi plot. Si ishte puna më? Ora, ta provoj një herë atë të kripës, mos trim, si si... Interview apo një gjë tjetër? Interview apo një gjë tjetër? Shumë punë vogël. Ama sa lart i vini këto gjëra. Okej, kopër kemi, gjitha i pas. Të besoj. Kopër prap. Vjozën prap. Ka është pa ndikimi ka mu jo me qumësht lope mos? Son këto gjitha në frigorifer. Qa ka? Na që trupi, është tonifikim. Trupi? Pora, me qumësht, kënaqet. O, kjo që A e pin qumështin ti nga goja, edhe lëkura pin qumësht. Piper, a? Ah, okej. Po, piper i kuq. Këtu paska piper të kuq. Kleopatra. U la me qumësht. Tani thonë do të laj me shampanjë, se qumështi u bë banal. Po dikur laj me qumësh. Kërpudha paska pa fund. Po, Janë kjo s'punoka. 4 pako kërpudha gati. Kur të vinë një Ta shoh. tip Romir, jo? Jo, jo. Moj atë pyetjen e buxhetit sa si sa ka Delja Lopa, nuk e kuptova mirë, sa ka? Po pra, po neve më përpara kena pas të një dhe ka 4 thitka, ato thanë jo. A, po na kanë atëre lek borxh ato? 7% borxh. Po. Na keni borxh. Dhe më thanë jo. Neve pikërisht aty kemi gabuar. Po. Ju lutem, shikoni çik se më duket keni Pas ka kemi një 70.000 lek për të marrë, ke juve se një Delja, nuk i ka dysis. 7%. Ka një sis me me dy me thitha. Dhia i ka një sis me dy thithka. Po edhe Delja, po. Edhe Delja. Keni bërë një keq kuptim atje, kemi një 7% për të marrë. Po. I duam puro ato. Puro dhe një shampanjë. Dhe një shampanjë. Low cost. Verë është më mirë, në fakt, se këto shampanjat janë shumë cheap. Një shishe verë dhe puro, për 7% që keni keq kuptuar në përgjigje. Sepse cicat nuk janë me shumicë ke kafshët. Thithat janë. Thithat janë me shumicë. Kupton? Kështu ka qenë. Edhe kështu do mbetet. Majonez fort, a? Soni se ti e për ditë aty. Po. Ma shpjego pak. E kem mbrapa. Po, mbrapa e kam gjithmonë. Sa cica ke parë ti? Se ke lopa, unë një kam parë. Një më i zemër me katër thika. Po. Katër thitha. Po. Ja, pra, e kemi dëshmitar personin praktik që është për ditë aty. Se dhe unë kështu i mbaja mend. Që është me një cicë. Edhe ju na hoqët një 7% që ishte? Po. 7% sa lekë i bishe? Po, duhet me u llogarit. Në 1 milion lek, 70.000 lek? Një. 7%, po. Po. Mimoza, rregullo mikrofonin. Jo, 10% i bjen aq. Atë jo. Jo, po, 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 aq, 70.000 lek. Si ta rregulloj mikrofonin? Ke bërë gabim, moj zonjë, ke bërë gabim në llogaritje. Nuk, nuk të dëgjojnë nga flokët. Pra, ishim ke buxheti. Tashi ta marr vesh unë, rregullo mikrofonin se s'ishte në rregull apo jo? Po. Kemi gjetur një pyetje, mirë përgjigjen, edhe juve nuk e keni kuptuar atë, sepse edhe ju vetë e dini gabim përgjigjen. Kush ishte Delja Lopa, ça ishte ajo? Delja. Delja? Po, Delja. Sa cica ka Delja? Ne tham një. Po. Pra nuk ishte sa thitha, sa cica. Edhe ne këtu për ditë po e shohim që Delja ka një cicë. Delet e juaja paskan më shumë. Tani, ballafaqojeni këtë punë dhe na sillni detyrimin që na keni, sepse kështu nuk shkon. Do thuash ti, po 7% janë moj zonjë, se s'është ndonjë shumë e madhe. Po, 7% në 1 milion lek? Për neve I thonë 70.000 lek, ne mund të bëjmë parti Po. me 70.000 lek. I duam verë dhe puro. Se për të hëngër më, u pa, që jemi shkëlqyshëm. Kështu që... Që jemi shkëlqyshëm. Thjerrëza dhe ekspozitor kemi me shumicë, mund të fillojmë të hajmë dhe këto dy limerës. Pra, Do e mirë gjithë Elvën. Nuk e di e morët mesazhin, po presim dhuratën tuaj para se të vi prajmi tjetër. Sepse keqkuptimi është nga ana juaj, do të thonë përgjigja negative është për ju, jo për ne. Na keni marrë një 7%, mund të themi pa dashje, po dhe fal. Ose më saktë nga Arbana dhe duhet na sjelli Arbana, nga Banas duhet na sjelli Arbana s'ka faj, se ashtu ja kanë shkrujt, po ata që bëjnë testin të kurojnë, siç thot ai imi kur e pyes për ndonjë gjë, kuroj injorancën, kuro. Kështu që unë nuk kam nevojë t'ja u kuroj, sepse në këtë rast më shërben marr një 7% më shumë. Prandaj mund ta kuroni duke sjell ato që na detyrohen. Ça do ti ndonjë gjë tjetër, ndonjë shampo, ndonjë gjë? Jo. Të mungon ndonjë gjë për flokët, ndonjë kozmetik, ndonjë gjë? Në i perime na sjell. Jo, jo, në shishe verë na Briskun e rrojës ose. E mora, e mora. Pra, kemi nevojë shishe vere dhe puro atë 7%. Sikur t'i sillni, do bëhesh një Po, do parti. bëhemi, do bëhemi Mund t'ju bëjmë dhe poezi atë natë, se ne po bëjmë që po bëjmë këtu. poezi, tregim, Ça doni ju? Do kënaqemi shumë. Do Po. me thënë do qenë 2 bilion me atë. Ato, Ua, ua, për 70.000 lekë. Po, ju mund të shkoni, unë mund të bëj dhe striptiz në okllai, ja ku e kam këtu. E ngul, tak, tak, strip, keni dëgjuar ndonjëherë striptiz në okllai? Le po të marrë dhe zoni, para kol, para pa kol, në okllai, ça bëhet, moj mami, ja rrot byreku. E qenë 2.5 bilion. Ja lëshojmë dhe flokët anë. Ua, çfarë titulli? E ngrejmë siç e ngriti Romirio. Ua, çfarë titulli striptiz në okllai. Fantastike. O po me pec. Striptiz në pec. Po mirë, Striptiz ti në katër pec. vargje na i bëj striptiz në me okllai. Me okllai. Dalin gocat. Prit. Në pec. Prit, prit tash po, po, si, po, po të marrim buxhetin që t'i bëjmë këto gjëra. Po, pra, po. Se ndryshe jo, që këto falas jo, kërëm falas jo. jo, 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 Ke jo. të drejtë. Jo me gisht, e bëj me pec, jo, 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 jo. Po, jo, po, jo. Po, Ka gëzim tha ajo e bagetit. Jo, da, këtë do ta vet. Ku ishte bukur? Të fura bukës. Ishe në Francë. Ishe në Francë me tim shoq. Edhe me kalamaj, kisha bë kallamar për darkë. Jo, tha se haj pa bukë. Po në Francë në orën 6 janë mbyllë gjithë. Se ishim dhe në kështu krahinë, se ishim plazh, në Itemix. Ja kam tregu këtyre. E bam ke i dyqan mbyllë, bam ke i market mbyllë, bam ke i tjetër jemi në mbyllje, s'kishte asnjë gjë, u shit buka kënej, u shit anej. O, zoti madh kallamarët u ftofën u bën drua ne ku i kisha lënë, nejse. Më në fund gjejmë kështu bistro, i thonë ato. Bistro, pa. Bistro. Edhe, s'kishte njeri aty xhanxhin, thërras unë, e, a ka njeri këtu? A, bonsoir, bonsoir. Ka njeri këtu? Est-ce qu'il y a quelqu'un ici? Oui, oui, tha, bonsoir, kështu. Kur na del një xhuxhe, a, që nga fup, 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 me shapka. Thash unë burri im kështu kështu, nuk e ha kallamarin pa, pa bukë. Keni një çikë bukë? Oui, tha, oui, madame. Një t'u fut mrena, ajo doli me i baget kaq gjatë si kjo. Shup, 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 i kishte sytë si trekonça të mëdhej, kaq e vogël. Çfarë është baget? Baget është bukë, e dinë, e dinë, se po ka dalë dhe këtu. Din të gjithë. Bukë pipër, që i themi ne, bukë pipër. Okej. Frangjol. Që është tipike për Francë. Për francezët, po i ke plot supermarketet, kudo Po, ka Dhe ke baget. Korça e ka frangjolën. Nga ato e ka. Frangjol, Edhe, po, Sa nga afrohet ke Franca. banaku kjo, ma bën më kështu, tak. Unë zgjas dorën ta marrë që që shpëtova burrin kjo. Pop! E Ua. ktheu kështu. Pse poshtur? E, dëgjo këtu më tha madam, tha. Kam punu nga mëngjesi mbrëmje, tha. Është darkë tashi. Këtë bagetën të tha, hajde, E ua, të si timon që kam bagetën, s'ta tha. E, Tregova shumë keq, po. Ishte... Kështu ndodhi vërtet, nuk ta tha? Uli kokën ai hongri kallamar pa bukë, sa faleminderit. Oh my gosh. Hëngri kallamar pa bukë dhe tha faleminderit shumë. Po, Po se ata mësimin ajo kam, që mëngjes tha deri në darkë, e kështu, pa. Kështu ishte, tak, kape, jo, është e imja. Ua, faleminderit, no, c'est moi qui va manger cette baguette, do tha ajo është. Po pse i thash unë, kam unë nga mëngjesi në darkë. Hallall e ke, hallall e ke. Kështu. E, tjerë, e tjerë. Nise, s'ka gjë. Mesazhi doli. Po. Mesazhi doli. Tani presim purot. A, bravo! Aty, aty më rri. 7%. Aty më rri. Ke 7%, ua. Neve sot nuk bëjmë asnjë sfidë parë të 7%. Jo, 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 do i bëjmë ato, po sfidën e 7%-it, pastaj që do shikoni me atë 7% ju, kur ty bi unë majtë o plajit këtu në tavoli, kur të visoni nga ana tjetër me ato joshjet e saj, vu muj mami, do thyhen televizorat komplet. Pa, pa, pa. Do e çojmë pra 2 bilion apo jo? Online do blokohet. Do bie rrjeti. Bum, bum, Do blokohet komplet. Dhe kur të vinë dhe çunat pastaj. Edhe, pastaj do na vinë ato dronat me striptiz me okllai. Rrobat e banjës kam për të vesh për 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 striptiz me okllai. Pa, ishe tek Aman moza se do futet në mod. Si? Ishe tek dybeku. E, po më talli mua e. Kush të talli? A, di se unë do e kisha tund. Tha, ti moza, tha, e tund mirë dybekun. Unë më bëf shkurban, thash, s'kam për ta tund fare. Sa erdhi, tha, ha, tha, e tunde? Nuk e tunda, i thash. Po pse? Se ma the ti. Kur e tund që ti, moj mami, sa kam qesh. Po të Se fillova ta shoh me sytë e ti, se se kisha parë ashtu. Po pse unë bukur e tundja? Kisha Po ti, vesh edhe një tundje outfit. Dhe, se që ishte edhe i këngë. Ë, Po. Ishte edhe një këngë. Ishte edhe Edhe një unë ngatrun shumë gjëra, jo, thash unë s'jam të e tund kësaj radhe, jo. Një herë tjetër. Tunda e kësaj Po më radhe. ngelesh e mua përjetësisht online duke tundur një dybek. Jo, faleminderit po. shumë. Do ta gjesh veten, do ta gjesh. Na fije. Do ta gjesh veten. Online, me siguri, nuk di do të. Do kërkosh të hiqet. A?